Internetin në mbrëma. Mirë se vini. Dhe falemderit shumë për atmosferën e ngrohtë, po falenderoj natyrisht publikun se ngrohtë besoj do të jetë atmosfera gjatë gjithë puntatës së sotme, gjatë rrëfimeve të tyre, personazheve që kemi sot të ftuar. Besoj intervista e parë që do të kemi do të jetë shumë e veçantë, po e rëndësishme është që do të jetë krejt ndryshe nga intervistat që ajo jep zakonisht, larg politikës së ftohtë edhe të ashpër. Shumë e thonin në fakt dikur edhe thon akoma sot. Si do të ishte nëse ai do të jetonte akoma? Ajo në fakt si vajzë e tij ka përjetuar dy ngjarje tragjike që nuk do donte ti përjetonte asnjë fëmijë. Dhe po ju lexoj një copës të vogël të ditarit të saj. Kur isha fare e vogël, vetëm 7 vjeç, një ditë babai nuk erdhi. Prita gjatë në oborrin e shkollës. Erdhi një makinë dhe prapa sediljes pash një këmish të gjakosur. Mora vesh që e kishin plagosur në parlament. Kjo do të ishte trauma e saj e parë. Ajo do të shkruante në po të njëjtin ditar. U kthyem në shtëpi. Mami përgatiste darkën dhe diku rreth orës 9, dikush e telefonoi dhe i tha: "Hapni radiokontaktin. Diçka i ka ndodhur Azemit." Kto janë fjalët e Rudina Hajdarit, vajza që bëri që të mos harrohet kur Azem Hajdari. Ajo në fakt mban një mbiemër që besoj sot e kësaj dite u zgjon shumë kujtime shqiptarve kudo që ndodhen. Pasi studio jashtë vendosi që të kthehet në Shqipëri dhe të vendoset këtu ku nisi dhe karrierën e saj politike. Do të flasim për këtë dhe për shumë gjëra të rëndësishme të jetës së saj. Vjen Rudina Hajdari. Nëse edhe. Faleminderit. Kënaqësi. Kënaqësi do për mua. Është besoj mirë thash, sot do të bëjmë një intervistë të veçantë, ndryshe nga ato intervistat e ashpra të politikës, debatet. Tani unë nuk di asgjë. Jo, dakord. Është vërtet, edhe nuk dëgjova asgjë. A nuk dëgjova asgjë. Më mirë që nuk dëgjova asgjë. Të ftoj të reatosh. Kemi pres surprizë. Do të ndjekim së pari një klip që ne kemi përgatitur për ty. Dhe më pas do të nisim bisedën. Nuk jam kthyer në Shqipëri për një post. Nuk jam kthyer në Shqipëri për të qenë një deputete. Jam kthyer për të ardhmen e Shqipërisë. Jam kthyer për vajzën time, jam kthyer për vëllezërit e mi. Jam kthyer për të çuar amanetin e babit tim deri në fund. Pra, po vija me një lloj bagazhi, po vija me një lloj njohurie dhe po vija me një lloj historie. Që isha e bia e Azem Hajdarit, një themeluesit kryesor të Partisë Demokratike. Duket e brisht, por është shumë e fort. Vishet bukur, qesh çdo ditë në Tiranë me të njëjtin intensitet që bën dhe foto në New York. Ndihem shumë mirë me veten time, kuptohet, por ishte një vendim parimor që do kishte kosto në fund të ditës. Dhe asnjë prej tyre nuk arriti dot që të paktën në mënyrë private, jo publike, që të kërkonte falje. I pëlqen sfida. Përballon betejë, por sillet si grua dhe mendon si burr. Si grua, si femër që paragjykon gjithmonë vendimet tona. Mban mbiemrin dhe përgjegjësinë e familjes Hajdari, por lufton shumë që të jetë Rudina. E bija e Hajdarit, një nga vajzat që erdhi me dëshirën e saj për të përfshirë në politikë, për të qenë pjesë e Partisë Demokratike. Mban të fshehur dy diamant. Azemi patjetër që është një nga pikat më të dobta, sepse momenti që erdhi në jetë ishte një shkëndij lumturie që kishim shumë nevojë, edhe dua që të rri me vajzën time. Që shikoj më shikon kështu të veshur, thotë: "Ha, ku do ikësh tani? Ku do ikësh tani? S'ka filluar të flas." Sa shumë e kanë kritikuar, sa shumë kanë dashur ta thyejnë, por ajo i vret me pambuk dhe ëmbëlsi. Disa më kanë komplimentuar, disa më kanë kritikuar, por kjo është pjesë e politikës. Ajo ka një ditar sekret. A do të na i hapi kapitujt e jetës së saj tek Seluan Topi? Unë në fillim fakt lexova një copëzë të vogla të ditarit tënd, sepse duam që të kuptojmë edhe të kujtojmë në të njëjtën kohë një histori, po në sytë e një fëmije në atë kohë. Pastaj për të dalë më pas tek karriera jote, por edhe ardhja jote në Shqipëri, pse vendose të vish në Shqipëri. E mban mend si ka qenë fëmijëria juaj, familja juaj? Fëmijëria ime ka qenë shumë e lumtur në fazat e para. Pra, kur flas për pjesën kur kam qenë rreth 5 vjeç, pra kur kujtoj memorien time në atë kohë,
isha shumë e lumtur, kam qenë shumë aktive, kam qenë një fëmijë që pëlqente të kërcente, isha lozonjare në karakter dhe për këtë, domethënë, isha edhe e quaj veten si më të preferuara, më e preferuara e babit, më kupton, në krahasim me vllain ose kështu. Dhe doja gjithkohë vëmendjen e tij, sepse unë them që vajzat kanë një raport veçantë për babain dhe gjithmonë kanë atë raportin e veçantë. Dhe gjithmonë kam dashur pra atë vëmendjen e tij, rria shpesh me shoqërinë e tij dhe shpenzonim goxha kohë aq sa mundesh. Ndaj pastaj ngjarjet që ndodhën, pa tjetër e ndryshuan komplet humorin tim si fëmi dhe pa dyshim që ndodhën shumë gjyra në basa saj, ndodhën shumë gjyra ku mu desh të apërbaloja pra jetën një mënyrë shumë vështirë, pra të balesha me një realitet që sot shumë shqiptarë përbalen, në fakt, fatkejsisht, dike në Amerikë, një moment... Mos dalim aty, mbetemi tek fëmiria, dhe tek ajo që unë në fakt lexova që në fillim, do doja që ta dëgjoje gjithashtu. Pjesët e ditarit tënd. Kur isha fare e vogël, 7 vjeç, një ditë babi nuk erdhi. Pritaj gjatë në oborrin e shkollës. Erdhi një makinë dhe para pasediljes pash një këmishë të gjakosur. Mora vesh që e plagosën në parlament. Është një tjetër moment dhe një tjetër traumë. U kthyem në shtëpi. Mami po përgatiste darkën, dhe diku rreth orës 9 të darkës, dikush e telefonoi dhe i tha: "Hapni radiokontaktin, se diçka i ka ndodhur Azemit." Nuk i kishin thënë në fakt se e kishin vrarë, ndërsa unë nuk po kuptoja fillimisht asgjë. Ky ka qenë një moment, një vit përpara se babi të vritej, dhe ka qenë një moment kur ai u plagos në parlament. Ndërkohë unë isha në klasë të 4 të shkolla Kosova, dhe zakonisht ai vinte shpesh sepse zyrën e tij e kishte te kryesia e parlamentit që ndodhet në bulevard dhe zakonisht kur mbaroja shkollën ose shkoja tek zyra e tij ose kishte momente që ai vinte. Dhe atë ditë qelloi që pa e prisja për një kohë shumë të gjatë dhe nuk erdhi. Dhe një moment vjen një makinë me një shpejtësi maramëndse, me një tension shumë të madh. Dhe kur futem brenda nga mbrapa se diles, pash një këmishë të bardhë dhe ishte e gjakosur. Nuk ishte e gjakosur, po mbulonte diçka, si duke donin që mos ta shikoja ai personi që po jepte makinën, nuk donte që të shikonte që kishte gjak në makinë dhe kishte hedhur një këmishë sipër. Dhe një moment unë them çfarë është kjo, sikur e ndjeva diçka, nuk ishte në rregull edhe e tërheq këmishën dhe shikoj që ishte totalisht me gjak se dilja nga mbrapa dhe e kuptova me njëherë që kishte ndodhur diçka dhe që kishte lidhje me babin. Ndërkohë nuk më than asgjë që kjo kishte ndodhur. Kur shkova në shtëpi, pash që kishte shumë njerëz, kishte shumë tension, asnjë s'po më thonte asgjë dhe unë u mbylla në tualet dhe nuk doja të flisja me njerëz, e kuptova që diçka, po pse nuk ma thonin mua, kupton? Dhe ishte një ndjesi shumë e keqe. Gjithsesi në një moment më vjen nusja e gjajës dhe ajo më merë, ndërkohë mami dhe vllai i madh ishin në spital dhe fatmirësisht ky ishte rasti që ai ishte shpëtuar. Dhe kur shkoj aty, domethënë në spital, edhe momentin e parë që më pa, më pyeti për shkollën. Dhe është ka qenë një njerëz i jashtëzakonshëm sepse gjithmonë mendonte për tjerët dhe asnjëherë për veten. Dhe pse kishte kaq shumë plagë dhe kaq shumë dhimbje, ai nuk ta jepte atë, pra, nuk ishte gjithkohë duke menduar. Pra, do të thonë ai ishte i plagosur ndërsa ty të pyeti për shkollën. Po, se ishte ai momenti që do vinte të merrte, më kupton? Edhe mbas 5-6 orës që kaloi, unë shkova në spital dhe tha, "Ha, si shkoi në shkollë ato?" Unë kështu ngela, babi, i thosh, "A je mirë?" Por ai kishte kaluar atë, ishte një mrekulli, dhe më thënë që shpëtoj në ato momente, sepse ai kishte 4 plumba në trup, dhe sa po kishte mbaruar një ndërhyrje operacion, edhe gjithkohës
thonte që e kishte ruajtur Zoti dhe momentin që kishte ndodhur kjo si ngjarje, e kishte marrë portofolin, kishte hapur portofolin dhe kishte puthur dervish Lushën që ishte personi, ai beson shumë dhe ne si familje i besojmë shumë dervish Lushës. Dhe kështu thote që ai e shpëtoi në fakt. Kjo ishte trauma jote e parë. Si e mban mend atë mbrëmje? Un pak më përpara lexova një pjesë nga ditari, ku ti the mami po gatuante, dikush mori në telefon dhe i tha hapni radio kontaktin se diçka i ka ndodhur Azemit. Po pra, pra ai kishte shpëtuar në disa raste dhe unë shpresoj që edhe në këtë rast të shpëtonte dhe ishte gati surreale ideja që ai nuk kishte më. Për mua si fëmijë gati më dukte si një hero, si një njerëz që nuk do vdiste kurrë edhe nuk e mendoja kurrë në botë që mund të ishte vrarë, nuk e besonim dot. Dhe pastaj kuptohet. Vjen një moment që duhet e mbaj mend atë mbrëmje, domethënë e hapët radion, çfarë ndodhi? Ishit besoj me mamin dhe me vllajin. Po, ishin të ulur, domethënë e kuptova nga tensioni i zërit të mamit që fakti që ajo po hapte radio kontaktin, një moment festiv sepse mamaja ime në atë kohë ka qenë 7 muajshe, 7 zan. Dhe kishte një nur, ishte lumtur, ishte 12 shtator, ishte verë, gati, kupton, sa po vinte vjeshta, ishte një moment që dhe babi ishte më mirë, kishte marrë veten nga pateritat, nga se mbante në atë kohë, ishte me karrocë, kishte, më thënë, kemi kaluar momente të vështira në familje dhe ishim shumë të lumtur që më në fund babi ishte në gjendje të ecte, çdo gjë po shkonte mirë, sa po kishim mbaruar pushimet në gusht, gjithë bashkë në Durrës, pra ishin momente të bukura në familje dhe kur ndodhi, edhe unë kam ditëlindjen me 15 gusht dhe babi zgjodhi që atë vit ma festonte me miqtë e tij në Durrës dhe ishte një nga ditëlindjet më të bukura që mbaj mend dhe nuk besoja kurrë që do ndodhte një gjë e tillë, por ja, jeta ka të papritura, kështu që ti këtë ngjarje ashtu si dhe shumë copëzat e tjera jete i ke shkruar në ditarin tënd. Pse shkruaje në ditar? Për të mos harruar apo besoj se fëmijët kanë një botë të brendshme, edhe ishte një mënyrë për të shprehur, pra për të patur një zë, sepse në atë kohë kishte shumë njerëz, nuk është se kishte njëri mendin tek unë. Ishin të gjithë në një mami ishte një moment shumë të vështirë për veten e saj, ishte vetëm 32 vjeçare me 3 fëmijë, pra një sfidë e jashtëzakonshme, ndërkohë nuk dinim domethënë se çfarë do ndodhte nesër, mos harojmë që momentin që ndodhin këto ngjarje, vjen një ditë që njerëzit largohen edhe ti mbetesh vetëm në shtëpi dhe kupton që sa e madhe është ajo dhimbja dhe ai boshllëku brenda shtëpisë dhe është një gjë që absolutisht askush s'mund ta plotësoj. Vetëm e vetëm them momentin që kam lindur vajzën, ai boshllëku pra është plotësuar disi, sepse përndryshe është një gjë që të ngelet gjithmonë. Ky ditar ishte dhurata e fundit e babet apo jo? Po. Prandaj ishte kaq i veçantë, kaq special ky ditar për ty? Po, mendoj që ishte një moment që ai e firmosi vetë. Dhe unë mendoj që ai e dinte përfundimin. Dhe çdo gjë që bënte, pra mënyrën se si ai shpenzonte kohën me ne, mendoj që e dinte atë përfundimin që çfarë do ndodhte me të. Kështu që e dinte që do ta vrisnin? Po, e dinte që nuk e kishte jetën e gjatë. Po, e dinte që nuk e kishte jetën e gjatë dhe e shprente jo tek ne, po tek mamaja, por gjestet që bënte pra, shpenzimin, kohën që shpenzonin bashkë, mënyrën se si ai ishte i kujdesur pra për të shprehur atë dashurinë, për të qenë sa më i vëmendshëm për jetën tona ose për mua si fëmijë, për shkollën, për të më edukuar për disa gjëra që ishin me vlerë, që ai mendonte se unë duhet t'i mbaja vath në vesh. Pra ishin disa gjëra që tani kur i shikoj, mendoj në retrospektiv,
mendoj që kishin vlerat veçante sepse e dinte që ndoshta nuk do ishte aty me ne gjithmonë. Në këtë titar ke shkruar dhe poezi, një prej cilave nuk e ke mbaruar dot. Do doje që ta lexonim një prej këtyre poezive, do doje ta lexoje vet apo ke dëshirë? Patjetër. Atëherë, kjo poezi në fakt, këto dy poezi që janë shkruar te ditari kanë qenë moshën 11 vjeçare dhe disa ditë ose pak javë pasi ka ndodhur ngjarja. Ishte mënyra ime për të shprehur dashurinë që kisha për babin, një lidhje të veçantë. Poezia titullohet Babi im. Aty pranë memorialit të tij ulem. Gjithçka më kujtohet kur isha e vogël e kapja, e shtrëngoja. Buzët e tij vjeshin në gaz. Nga koja e tij rriste fjala, rutina ime e dashur. Kur të rritesh më kujto, e kur mos më harro. Dua të qaj, po nuk qaj dot. Lotët e mi janë tharë. Dua të urrej njeriun që e ka vrarë, por nuk e urrej dot. Jam fëmijë dhe nuk dua t'ja di që është urrejtja në këtë gjithësi. Kjo letër e bardh është mbushur plot me lotë. Prandaj këtë poezisë mund t'a mbaroj dot. Poezi që sapo lexove bashkë me një tjetër që ke shkruar në ditar. E dija që do ndodhte kjo. Nuk doja që të ndodhte, por thash do jem e fortë dhe nuk do ta bëj por. Është shumë e vështirë. Edhe pse ka kaluar kaq shumë vite, është vështirë. Por besoj që shumë shqiptarë më kuptojnë në këtë dhimbje dhe nuk ka gjë më të mirë që ta ndash dhimbje sepse vetëm ashtu mund ta lehtësojmë dhimbjen e njëri tjetrit. Pse vendose që këto poezi t'i ndaje me publikun sot? Sepse kjo është e vërteta. Në që se Azemi njihe e shepër diçka, ishte sepse a ishte njëri fort, edhe ishte njëri drejt për drejt, njëri guximtar, njëri që nuk ishte frik nga e vërteta. Edhe unë e di fare mirë kur njerëzit kanë frik, edhe frika është një nga gjëra që i ndalon njerëzit e ecë për para, që të luftojnë, që të guxojnë, që të ndryshojnë realitetin. Dhe për mua, që njerëzit vërtet realisht të besojnë se kush je, duhet të kuptojnë thellësinë e zemrës tënde, e vërtetësinë e personit, dhe sidomos në këtë rast politikanët, që e kanë humbur besueshmërinë. Dhe po mundohem në të gjitha aspektet që njerëzit kuptojnë se sa e vërtet jam në atë që bëj dhe nuk kam absolutisht asnjë lloj dëshire tjetër përveç misionin që më ka lënë Timat, sepse ai na e la amanet dhe unë kurrë nuk mund ta braktis amanetin e tij. Është vetë që u rikthevëm në Shqipëri për të vazhduar të kish amanetin e tij. Sot ke krijuar familjen tënde, i integruar në politik. Po, e kam menduar gjithmonë që nga momenti që i ka në Amerikë, nuk e kam menduar asnjëherë Amerikën si një vend që unë do jetoj aty për herë, pavarësisht që shumë njerëz zgjedhin të jetojnë atje dhe padyshim që Amerika ka të mirat e veta dhe për këto unë jam e vetëdijshme. E di që kushtet atje janë më mirë por nuk imagjinoj dot që të braktis vendin tim dhe të mos bëj
gjithçka mundem për të dhënë një lloj kontributi në mënyrën time, nuk e di sa do ecë, por besoj që kjo është mënyra ime për treguar pra që jam e Bia Zemajdarit. Sot je nën e një vajze të vogël, të mrekullueshme, si Hana. Tam. Te kemi një video mesazh të saj. Bashk me kushërirën ama. Oh. Hi Medina. Hi mommy, I'm so happy to see you on Christmas and it's coming up really soon. But I can't wait for you to I'm just rushing. Yeah, Medina, we miss you so much and we're so excited for you to come for the holidays. Super. We can't wait for you to be here because we love you so, so much. Love you, Medina. Jam kurioze, përse në anglisht mesazhe? Po se ajo momentin që shkon andej, dhe më thënë të kuptohet që fillon e humë Shqipën. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Është në Shtetet e Bashkuara të Amerikës tani dhe ka kohë që jeton, pak të nga ja një vit që jeton andej dhe kur vjen në Shqipëri e kap vetëm, e kap sërish flet Shqip, e di mirë Shqipën, por thjesht e vjen më kollajshëm. Është e vështirë se the ka një vit që jeton andej. Është e vështirë kjo distanca të largohesh kaq gjatë prej saj. Është shumë e vështirë. Përgjithsisht duam që ajo çka thuhet në këtë emision të jetë e vërteta dhe të mos japim më mundësi askujt të shkruaj dhe ta ludoj gjëra nga më të ndryshmet. Çfarë do të thuash lidhur me marrëdhënien me bashkëshortin? E kam është patjetër që nuk dua që them shumë sepse vet kuptohet, se mos harojmë që këtë emision e ndjek edhe vajza ime dhe nuk do doja që ajo të ndjeshe si kur familja saj nuk është e plot, sepse është e plot dhe ne japim shumë dashuri, kemi një marrëdhënie të jashtëzakonshme si dy partner të fort në kuptimin që njihemi që 16 vjeç, kam qenë shumë e re në atë kohë dhe jemi totalisht të dedikuar mbasi Hanës dhe mundohemi të bëjmë çka është e mundur që ajo të ketë një jetë familjare të shëndosh. Por realiteti është ne jemi të ndarë, ai jeton në Amerikë, unë jam në Shqipëri dhe kemi zgjedhur rrugën tonë. Mos ishte kjo një sakrificë shumë e madhe që i kushtoi familjes tënde të vogël? Nuk jam penduar sepse ky është një rrugëtim dhe jeta është e vështirë dhe nuk, do të thonë, them të vërtetën, një farë mënyre jam më me këmbë në tokë prej këtyre ngjarjeve dhe më kam bërë më të fortë. Dhe unë mendoj që ka disa gjëra që të ndodhin në jetë që të bëjmë edhe më të fortë. Dhe ngjarjet e vështira apo mënyrën se si ti i përballon nuk janë për të gjithë dhe ka një arsye pse të ndodhin ty. Posaçërisht. Jo më kot e nisëm edhe hyrjen tënde me vallen e Tropojës dhe me të duam edhe ta mbyllim intervistën bashkë me vallen e Tropojës. Faleminderit shumë për intervistën. Faleminderit edhe ti. Na ke emocionuar shumë. Shpresoj që ndihesh më e lehtësuar, vetë që ku e rrëfen edhe bindjen në një të lehtëson të çliron. E vërtet. Rudin Ajdari, faleminderit që ishe me ne. Ishte kënaqësi. Faleminderit për teksa, më ishte kënaqësi edhe për mua. Kalojmë në publicitet. Ti e di që nuk ja them shumë për surpriza, por ruaj shumë në zemrën time. Si një blok jete kujtimet më të bukura që ne kemi bashkë. Me dy të vegjlit tan, ti do të mbetesh e vogla ime. Ja të kemi rikthyer pas publicitetit, pas hapësirës publicitare dhe do të ndalemi tek personazhi apo e ftuara jon e radhës. Ai ka thirrur gjithmonë e vogla e vllajit, dashuria e gjakut. Ai është shumë i famshëm, ndërsa ajo është një nga moderatorët më simpatike televizive që kemi në Shqipëri. Por shumë njerëz e kanë ngacmuar edhe e kanë pyetur, përse nuk e thua që je motra e ti, se në fakt mbi emri sa i ngacmon. Por ajo nuk ka dashur asnjëherë të thotë dhe të prezantohet, unë jam motra e Besit. Kështu që sonte, nëse luan topi, vjen Ana Kallaku. Mirë se erdhe. Mirë se erdhe. Faleminderit
Faleminderit shumë, knajsi. Faleminderit. Gjithë jam për ty. Faleminderit shumë. Ah, të bezdis kjo? Motra besit? Jo, dhe ashtë. Ndjesi e të jep? Ndjesi e mirë. Krenari e mbi të gjitha. Kjo është e rëndësishme. E nisi mirë. Faleminderit. Rehatou, se vetë je moderatore dhe di mirë që gjë e më rëndësishme është që të ftuarit të ndihen sa më komod. Eksakt, të falenderoj shumë. Dërsa ne ndjekim klipin që kemi përgatitur për ty. Okej. Okay. Shumë dashur. Ana Kallaku, një financiere artiste. Në familjen e tyre janë të tërë të famshëm. Aktori Bes Kallaku, pa diskutim, mira adhurues. Ana Kallaku, moderatore e njohur dhe pjesë e pandashme e showbiz. Por, të dy e kanë pranuar se asnjëherë nuk mund të konkurojnë për fam me ijen e tyre të dashur. Ka patur fatin të bëhet me 5 stërnipër dhe stërmbesa, do më thëmë, bebi im do tjeti 5 tje. Kështu që po e shiojmë shumë ije në fakt, po në gëzon dhe po e gëzojmë gjithashtë. Të du nana shumë. Ata fjallë të tuje të amra që të ndjoj nana për ditë, sa të jemë rëmëturojnë njështë masë. Pra nëjë nana të du, të kam shpirë të semër, pra të vetëm fjallë të mje për të. Për fatë mirë në familje jemi shumë një për edhe mbesa, edhe po e mbaj mirë në këshu si në pëllum të dorët. Ana e bukur, elokuente, e qeshur e plot jet, është edhe motër, edhe mami, edhe grua. E bekuar me burrin që do të donin të tërë ta kishin. Fotograf, gati për të shkrepur. Duket sikur është gjë shumë e thjeshtë dhe duket sikur fotot mund t'i bësh në çfarëdo lloj momenti që do, po kur kthehet në punë dhe ai në fakt është shumë i impenjuar tashmë. Kisha shumë qejf që të bënim një set fotosh me Bashortin tani. Edhe doja një gjë kështu shumë të thjeshtë që vetëm të përcillte emocion edhe ta kishim një kujtim shumë të bukur. Sot do të na befasoj ajo ne me të pathonat dhe bëmat e një gruaje e cila është rrethuar nga artist, si në shtëpi, ashtu edhe në punë. Shpresoj të pëlqeu. Ka kaq shumë për të ngacmuar aty, sidomos me atë burrin që do donin gjithë që ta kishin, por do ta diskutojmë pas pak. Erjon, ajo që po më vinde si mirazh në këtë moment janë të ftuarit në formatin tim të pasdites kur shohin insertet, edhe që marrin totalisht një ndjesi ndryshe përpara fillimit të intervistës dhe tani e kuptoj shumë mirë, sepse është diçka e veçantë kur shikon veten edhe një lloj përmbledhje ose kolazh fotosh, kujtimesh, intervista. Është bukur. Por kjo pjesa e Bashortit fotograf që do donin të gjithë ta kishin. Merite Lorinës. Batut e papar. Besi duan shpesh në këtëmi, unë jam qatë marë. Përqena për kina? Jo, më përqenë shumë, sepse Besi e shëritur në fshat nga gjyshja dhe e ka thënë, unë më shumë rria në fushkruj me mami dhe me babin, por shkoja në fundjavë në fshat e kia, ku Besi kalon të shumë edhe më shumë ko, edhe isha si mi keshle të themi edhe nga Besi, që më priste me gjithë të mirat, edhe më trajton të me frutat, me pemët, do bëjmë këtë, do bëjmë atë, dhe ishte shumë e bukur e gjitha. Por, kam kujtime shumë të veçanta me Besin, për faktin se ne kemi një diferencë 7 vite, me njëri tjetërin, Besi është më i madh se unë, dhe kam qenë motra e vogël, e përkëdhelur, e përkëdhelur e shtëpisë, por edhe e vogla e vëllait, të cilët mendoj një pjesë të mirë të kohës, jam bërë edhe barë, sepse arrita të bësha një fëmijë që donte gjatë gjithë kohës të ishte pas vëllait edhe e ngjitur pas tij. Pra, nëse kishte një lojë futbolli, unë duhet isha me patjetër pas tij e ulur në një cep atje. Nëse kishte një festë me shoqërinë, ai duhet të më merrte me patjetër me vete. Dhe shumicën e kohës i kujtoj ca pasazhe të vogla në fushkrujt e kaj borri që ne kishim, që qaja... Në një pasaj, në një kujtim. Që qaja, po, besi do t'ikte në një ditë lindje, dhe unë qaja dhe qaja që doja ta shoqëroja, dhe mami e dëshpëruar se nuk ishte se si të më mbante, sepse këto ishin pasaje të përsëritur ajer pasjere, që i lutej besit, po të lutej mami, mere edhe këtë herë, se s'ka më mbaj. Po zënka kishte mes jush? Zënka? Zënka. Jo, nuk, do me thënë,
mendoj që nuk kujtoje se mund kënë qënë gjëra ishtë vogla dhe modese sa asë nuk janë farë nuk kujtesën time. Ato që mbaj mëndë është kjo fakti po që doja të isha pas ti gjithkohës, edhe ato që besi kujton janë ato kujdeset që duhet bënte për mua kur isha shumë e vogël, ende në djep, sepse mami i është dashur të shkoj në punë shumë herët pasi më ka lindur mua, edhe gjatë kohës që pritej ndërrimi turneve mes mamit edhe babit, besi duhet kujdesej për mua, duke më shyer, duke më ndruar ndonjëherë, po, duke më dhënë biberonin, edhe këto kujton, aq më ke bërë Mojana, thot. O zoti madh. Ja ku jeni të dy. A ju tregoj diçka? A këtë foto Ana e publikuam. Çfarë moshe keni qenë këtu? Besoj 3-4 vjeç ti? Po, mendoj unë do të jem 4 vjeçë. Ndërsa Besi duhet jetë 11, në 7 vite diferencë kemi, 11 Besi. Këtu është një foto në të vetme në studio fotografike që ne kishim në Fushkruj. Këtu duket si kur jemi në New York, por jemi në studion ta në Fushkruj. Ti të pak më upara që Besi është rritur me ijen, ti më shumë me mamin dhe me babin në Fushkruj. Ky është dhe fakti që e reklamon shumë, nëse mund të themi kështu, ijen Besi. Nërsa ti jo dhe aj shumë. E ka i më lidhjen më të ngushtë me të? Është bërja si ekskluzivitet i Besit. Po pra si. Ja ka shumë një për edhe në Besa, ne të gjithë e duam shumë. E kemi, unë e kisha thënë edhe në një intervist, në ndoj shumë edhe gjatë insertit tim, që e kemi si dritë syri. Ja, me ndoj që po gëzon vite shumë të bukura, duke na parë neve të rritur me familje mua, Besin, por edhe të gjithë një prit edhe në Besat e tjera, me stërni për dhe stërn Besa pashtu, por Besi e ka, le themi, reklamuar në thonjza ijen, pa tjetër për faktin që ajo e ka rritur, për dashurin që ajo i ka dhenë, dhe më vjen ka shumë mirë që ka gjithër pikrisht ijen si pik të dobët të ti, për të folur mbi të gjitha për një temë që duhet të na zgjoj të gjithve, sepse kur ke famën, kur ke punën, kur arrin gjërat, duhet të shkojnë në një moment edhe për te personale, edhe për te gëzimit e admirimit që njerëzit kanë për ty, më shumë se sa tek forca ose tek frymëzimi që ti mund të bësh tek njerëzit e tjerë që të ndjekin. Se ka një problem, ju jeni të gjithë të famshëm në familjen tuaj. Ke dhe kunatën shumë të famshme dhe ato e një gjithë Shqipëria, Gjensila. Si është raporti me të? Kunata, si që të dëshpreja, si nata, apo kudita? Kunata ime është si dritë dhe si ditë bashkë. Gjensila është një dashuri e madhe shumë, unë e di që gjithmonë ka shumë kuriozitet për të ditur më tepër rreth marrëdhënieve të tilla, sidomos mes marrëdhënieve mes kunatave. Mua më kanë pyetur shpesh, në fakt jam treguar gjithmonë e hapur për të treguar për marrëdhënien që ne kemi me njëra tjetrën. Ne kemi jetuar një periudhë të mirë kohore në shtëpinë e mamit edhe të babit, në fillesat tona le të themi përpara sa Besi dhe Gjeni të dilën në shtëpinë e tyre dhe përpara sa unë të filloja bashkëtesën me bashortin tim, edhe jemi rritur, jemi në të njëjtën moshë dhe jemi rritur le të themi edhe së bashku. Jam shumë e lumtur që i shikoj sot bashkë me Besin në një familje aq të bukur, aq mirë me njëri tjetrin, edhe mbi të gjitha gëzoj faktin që kam nusën e vëllait edhe e kam si shoqe, si motër edhe si çdo gjë tjetër. Po konkurrencë, kam mes jush se jeni edhe këtu jeni katër të famshëm. Një aktor shumë i famshëm, një këngëtar shumë i famshëm, një prezantues dhe një fotograf. Ka ndonjë çik konkurrencë? Po çifti këte janë çifti më i famshëm, do të jenë gjithmonë se tash e kanë nisur me kohë. Pastaj flasim për artin e Besit edhe të Gjensilës, unë të rishem më një herë në prapavi. Nuk ka konkurrencë, janë një shembull shumë i mirë për të ecur përpara dhe për të bërë gjërat mirë, mendoj. Mund të jenë dy kunata shoqe? Mike? Mund të jenë pa diskutim, shoqe dhe mike shumë të mira. Flas nga përvoja ime, se ç'bëhet me kunatat e tjera, nuk e di. Do ndalem se folur për familjen tënde të famshme. Flasim pak për Ana Kallakun. Ti je diplomuar për financë apo jo? E çuditshme që ke zgjedhur rrugën e televizionit. Televizioni erdhi në një pikë që e doja, por nuk po e kërkoja. Pra në përmjet një audicioni që u bë krejt rastësisht nga stafi i televizionit Park ku unë punova, që kërkonin gazetarë ekonomie dhe më morën. Po prindrit e përkrahën këtë vendim? Apo e kanë përkrahur shumë, jo. Mami, babi, u rritën duke më parë në kineman tonë të shkollës. Ne i thonim kinema, po që ishte qendra kulturore e shkollës. Dhe më thonin që ti mund ta bësh shumë mirë dhe ne do donim shumë që ti ta bëje këtë gjë. Kështu që e donim shumë dhe përkrahën me një herë. Por ja çfarë thon ata për ty?
për anën tonë të vogël që erdhi si një surprizë e bukur në jetën tonë dhe që po na bën krenar çdo ditë. Po pra po. Te i thot jam vajza e babit, kur vje puna, sa herë takomi me ta përpara për qafë mamin ajo. Ana, për te gjithçakave ti e di shumë mirë që je një bekim për ne dhe ne të urojmë shumë suksese në rrugtimin tënd. Të duam dhe të puthim shumë e vogla jonë. Si përfundim, je goca e mamit apo babit? Ka një problem të madh në këtë pjesë, se unë jam rritur duke u thirrur si goca e babit, nga që erdha pas 7 vitesh edhe thashe për këdhelura e llastura dhe vogla e shtëpisë. Por babi xhelozon në thojza ndonjëherë sepse thot babit e babit, po këtë radhën sikur se mban më të mirë, thot se gjithmonë të parën përmend mamin. Edhe unë me thënë të drejtën në intervista, në daljet e mia dhe në pyetjet që më bëhen tregoj pak për faktin që mamin e kam pikën time të dobët, por babi e ka pranuar tani këtë fakt edhe ai e di që janë shumë të shtrenjtë. Po. Si më çti bëjmë? Por ndërkaq ti je sot një bashkëshorte, një nënë e dy fëmijëve. Erjoni në fakt bashkëshorti i Anës, do kishte dashur shumë që të ishte sot në studio me ne, por avioni i tij është vonuar dhe ai ka mbetur në Rom. Megjithatë ka dërguar një mesazh për ty. Ka dërguar një mesazh shumë të shkurtër në fakt, më lejo ta lexoj. Zemër nuk munda të vija në kohë. Kaq. Mirë që e pas ka thënë dhe këtë se Erjoni refuzon në mënyrën më autoritare të mundshme të dalë edhe të bëj video mesazhe dhe surpriza. Shumë shkurtër si mesazh, më duk shumë shkurtër. Ska problem. Dhe i thatë. Ky është fikse Erjoni. Ska problem, zemër i them Erjonit, shko në shtëpitë e fëmijët të lutem. Kaq edhe me mua i ke larë të gjitha. Jo. Në fakt unë të gënjeva se doja të ngacmoja, se në fakt na ka dërguar një letër. Oh. Mos. Dhe unë po ta lexoj dhe po e lexoj edhe për publikun. Nuk munda të vija në kohë, por po të nis këtë letër. Gjithçka nisi me një udhëtim në Bruksel. Pastaj një foto në Rom. Dhe sot ti je familja ime. Ti e di që nuk ja them shumë për surpriza, por ruaj shumë në zemrën time. Si një blok jete kujtimet më të bukura që ne kemi bashk. Me dy të vegjlit tanë, ti do të mbetesh e vogla ime. Dhe mos më thuaj që të ngjajnë shumë fëmijët. Amla e pranoi, por Erani ta dish që është kopja ime. Në lumturi, vështirësi dhe sfida, do të jemi gjithmonë bashkë. Erjoni. E vajë, shumë e çuditshme për mua të dëgjoj mesazhe me plot emocione dhe ndjenjë nga Erjoni. Nuk mbahet shumë për këto, sidomos për t'i shprehur në sytë të tjerëve ose në publik. Po ishte shumë bukur ta dëgjoja diçka të tillë. Okej, nisim me një foto në Bruksel, me një udhtim në Bruksel edhe me një foto në Rom. Kemi një njohje shumë të veçantë në fakt, sepse jemi njohur shumë rastësisht në një udhtim që është bërë në 15 dhjetor të 2010-s, kur unë shkova si një studente e përzgjedhur nga shkolla, ndërsa Erjoni u nis me televizionin ku punonte në atë kohë, kurse po ishte kthyer nga Italia sepse kishte jetuar atje për shumë vite. Dhe në atë udhtim kur u liberalizuan vizat për Shqipërinë, që ishim një grup qytetarësh, le të themi, ai më ka parë, kemi bërë një foto me njëri tjetrin në Rom pastaj, dhe më ka thënë me shaka dhe këtë s'kam për të harruar asnjëherë që Ana, e kishim mësuar emrin e imri, ai emrin tim e kishte mësuar sepse ne kalonim ato 3 ditë kohë mjaftueshëm me njëri tjetrin dhe mund të bëjmë një foto bashkë, tha që t'ia tregojmë vajzës son kur të rritet. Edhe dëgjova kështu, më duk shumë i çuditshëm, thashë seriozisht e ka ky. I dha kishte vendosur të ndarë mendjen. Shikoj mesazhin e tij. Shumë krijohen lidhjet, i thashë. Ne donim ta mbyllim me këtë foto. Çfarë do më thoni e ka ky tatuazh? Ah, okay. Këtu jam unë dhe amla ime kur ishte 3 javshë dhe unë dhe djali Erani kur pashtu ishte 3 javësh. Janë dy përtrete që ne i kemi në shtëpinë tonë me dy të vegjlit dhe thjeshtë një ditë Erani kishte marrë të dyja fotot edhe i kishte bërë tatuazh te krahu i tij dhe erdhi në shtëpi. Mm.
ka përjetësuar dy momentet e lindjes së fëmijëve. Tani mesazhin edhe letrën ai ta dërgoi. Ti çfarë do t'i thuash? Ke ndonjë gjë për t'i thënë Erionit? Unë jam lidhur 18 vjeçë me Erionin, ne kemi 12 vite me njëri tjetrin. Gjërat në fakt kanë ardhur shumë shpejt për ne, sepse erdhi fejesa, shpejt bashkëtesa, pastaj erdhi në jetë vajza, djali po ashtu. Në vrullin, siç edhe po e thoja pak më përpara për të kapur dhe për të bërë shumë gjëra. Ti je moderatore televizive, dua të di çfarë do t'i thuash, lëri këto, çfarë do t'i thuash sot Erionit? Duhet t'ia themi diçka me patjetër. Çfarë të doj zemra? Okej, Erioni ka qenë gjithmonë një shpatull shumë e ngrohtë për mua, një mbështetje shumë e madhe. Më duket sikur jam rritur krah ti. Sigurisht gjërat nuk kanë qenë vaj edhe për ne, mendoj si për çdo çift edhe si për çdo familje, po mendoj kur kemi dëshirën e mirë edhe vullnetin e mirë për të përmirësuar krah njëri tjetrit, për gjetur forcën tek njëri tjetrin, edhe për të luftuar mbi të gjitha për atë që është ndjenja më hyjnore në këtë jetë, që është dashuria. Kështu që ai është dashuria ime e madhe, kështu që në të mirë edhe në të keq, në pasuri dhe në varfëri, për të mos e thënë si shprehet klishe, të lutem shumë që të jemi bashkë dhe ta vazhdojmë bashkë për rrugtin siç kemi bërë deri tani. Ana Kallaku, faleminderit që ishe sot në program. Faleminderit shumë. E përcjellim Anën, duke falëndëruar shumë për emocionet, për rëndësi e veçantë, edhe për sinqeritetin. Faleminderit shumë. Shkojmë në publicitet, rikthehemi pas pak. Ju kom lut Zotit se nëse Zot, nesër mas nesër, do kem familje, nëse Zotit do me kam e mbeku me ndoni fëmi, të lutëm Zot vajzëve shep ma. Kemi mbritur në këtë pjesë të tretë dhe kemi një dëftuar vërtet të veçantë. A i vjen nga Kosova, besoj është një nga moderatorët më të famshëm, po mbas edhe më të pëlqyer. Nuk po them më i pëlqyeri, se mos i ngelet hatri kolegëve të ti. Kam mbi 20 vite në ekran. Është, thot që e qeshura ti është si një generator i vërtet, dhe në fakt njerëzit e duan shumë për pozitivitetin, për energjin, por edhe për ndjeshmërin që ka. Kur lindi ai, në fakt në fisin e ti u bët dasëm e vërtet. Dhe më thënë, festa ishte aqë madhe, sepse ishte i pari djalë, baba i ti ishte i vetmi djalë mes 6 motrash, dhe e ka në rritur me një dashuri gjatë gjithë jetës, edhe për kujdesjet veçantë gjatë gjithë jetës e ti. Vjen sonte, nëse luan topi, Labinot Gashi! Mirë se erdhe. Ti nuk e mbajnë mund atë festën që është bërë kur ke lindur ti, beso? Jo, nuk e mbajnë mund. Më kanë të regu, po nuk e mbajnë. Ishte detaj i bukur. Si të shkoj rruga në ratë të parë? Faleminderit për prezentimin i së pari. Më emocionove, qysh në pjellim. Vërtet? Ja dola pak sa. Rruga, zakonisht ne jemi mësu. Ne jemi mësu me plët dashni dhe me plët vullnet kur nisemi me ardhë drejtë Shqipëris vim. Kështu që nuk e ndjejmë rrugën atë të pak. Faleminderit që jeson dhe këtu, vërtet në esi e madhe. Respekt shumë madhe. Këptoj, jo, a i shkoll tuku im, Labi. Këptoj që ti e moderator, për shkoll tuku im. Provoj e qësh është me qenë më safire pak. Provoj e pak qësh është me qenë më safire. Nisë e si më ndjejmë. Po që nuk e kisha provuar ndo njerë këtë koltuku? Po, ja që provoj e tash këto. Unë dijem shumë mirë, juve mirë. Asun nuk jam mësu dhe vëthor me qenë roli në muzafirit. Shumë pak janë, pak ta janë intervisa që i du. E di, por sonte, duam t'jesh muzafir i unë, edhe t'flasësh në base si asë njerë tjetër? Pse jo? Pse jo? Falem njerë. Falem njerë, kërështetra. Ti rehatu unë, dërsa ne ndjekim së pari një klip që kemi përgatitur për ty dhe karierën të ndeshojmë bashkë. Labinot Gashi, moderator i dashur për publikun, bashkëshort ideal, baba i përkushtuar dhe një burrë me një zemër të çelikt. Çfarë ndjen një mashkull kur martohet? Je burrë. Se kush martohesh si je burrë? Jo. Jo, domethënë se jam burrë. Jo krejt. Ata e thrasin Labi. Ka një stil të veçantë, vishet plot shije dhe sytë e tij shkëlqejnë para ekranit edhe kur bota brenda tij është shembur. Në fakt i kam vendosur 3 stenda në zemër. Pasnim një përvojë shumë tillë, domethënë, në fakt pikërisht me smundjen e kancerit. Për shkak se kam antar familjes, kam humbur edhe prindin, domethënë pikërisht prej saj. Si rallëherë, Labi do të na rrëfejë të vërtetat e jetës
që nuk i luan topi. Ishte klipi që kemi përgatitur, kishim përgatitur për ty, po se më ngacmove pak me këtë ndrimin që bërej, ke siklet intervistat personale, pra kur je në kraun tjetër të studios? Unë prapë për tëmë, falimderit për gjithë shka dhe për ato që e pova për gjithë shkofen, është pak në siklet, ndoshta nuk e di pse jam mësu. Këtu ndryshojnë VIP-at e Kosovës dhe Shqipëris, për shumë, kush të rejsh më shumë vëmëndin e publikut, kush përket më shumë nga publikut? Po e marrë shambullin konkret, është e bukur kjo, për shkak se gjithmonë, ne po e marrë shambull gjinia mashkullore, na kema të thonë nuk ka femna si Shqipni, nuk ka femna matë mira. Kur kanë ardhë qunat prej këtujt në Kosovë, të shenë femna matë mira se në Kosovë nuk ka. Kërë që po e marrë shambullin, po e marrë, sepse po marrë parasysh, a jemi në Kosovë, apo jemi Shqipëri? VIP-at e Kosovës e VIP-at e Shqipëris, një jemi. Letë flasim për ty më shumë, sësa për VIP-at në përgjësi. Se duham të njojim pak, ne publiku këte nga kjo anë e kufirit, do të njojim pak më shumë Labinot Gashin. Thonë që ti ri shumë në makinë, është e vërtet kjo? Rinë makinë përshkak që unë jam edhe sëtë, para një jave kom qenë, para një jave tjetër prap kom qenë, kështu që jam një njeri i makinës, edhe është një gjë bukur që po e thëmë për herën e parë tani këto momente këtu, përshkak që nëse du mu inspiru diqka për të emisioni, unë fakt e marë timonin dhe dalë. Tani me që i përmëndëm VIP-at shqiptarë, kemi një VIP shqiptarë që të do shumë të, edhe nga ka dërguar një mesaj për të. Okej, për shumë. Për shëndetje të gjithëve, më duhet bëj një video mesaj për një ndërmisht e mi më të mirë. Jo rastisht për e bëj këtë video në makinë, pasi jeta e ti e gjitha është në makinë. A i është njëri ju që u thonë mësë shumë ti, besoj në planet, edhe që i kalon jeta mësë shumë ti në makinë. Kjo është Labinot Gashi, një ndërmisht e mi më të mirë. Qa të themi për Labinot Gashi? Labinot Gashi një ndër prezentuset më të mirë që ka Kosova. Unë nuk me ndekje është vetëm prezentus, a i është regjizor, organizator, prezentus, të gjithat shka ka të bëj me televizionin, Labinot Gashi është number one në Kosovë, për të më vjenë shumë mirë për mjekën tim, për ndryshe është një ndërmisht të mirë të ngusht të afërt vërtet familjes, ne kemi marrëdhënie familjare, me duhet të them ndonjë histori që më ka ndodhur me Labin për evenimentet e shumëta që kemi bërë bashk, duke përfshirë dhe udhimet në për xhirimet e shumëta që ai bën si në Shqipëri, si jashtë Shqipërisë, në Turqi, dhe tash ka shumë histori, po një ndër historitë që më kujtohet ka ndodhur në një dasmë ku merja pjesë unë, edhe ishte i ftuar edhe Labi si prezantues edhe si drejtues artistik i gjithë dasmës, ka pas të ftuar dhe të tjerë humorista edhe këngëtarë të tjerë. Edhe ka qenë një moment kur dasmori po pinim një gotë ujë, një kafe, një gjipë përpara se të fillonin performancën dasmën, sa hynin njerëzit dhe të mbushte salla. Në momentin që salla ishte gati e mbushur, një moment caktuar vjen dasmori dhe i thot Labit: "Çfarë po bën këtu?" Tha: "Diç po pi kafe, tha, me çunat me orkestrën." "Po çfarë të ka marr?" Tha: "A ka mundësi ta çoj tha mënyrën më të gjithë dasmorët, sa dasmorë më kanë ardhur." E ka qenë një histori kështu shumë e bukur, në fakt e plasje që ishme e gallate, i thashun, falë zotrit, po së është ky ai që duhet të nëmbroj dasmorët, ky ka ardhur për drejtu gjithë performancën tonë e gjithë pjesën artistike. Bat, gjëra të tilla, ka pa fund tani, po nuk më kujtohen të gjitha, Labi ka histori pa fund, unë doja që Labi vetë tani ta të regonte një histori të bukur që ai e di që në kam shumë qef kërë të regonet të histori, është shumë përqeshur, shumë që këtë e lem dorë të rrëgjë vetë Labi në studio. Edhe njërë nga unë se Anoxha, i uroj shëndet, lumëturi, mbarësi, jetë gjatë ati, bash me ëngjëllët vogël, vajzën që e kanë si ëngjëllë vërtet, edhe bashkëshorten që e kanë një bashkëshorte të jashtë zakonshme. I uroj fatë dhe mbarësi gjithë jetën. Respekte, qa qa. Senane e din që vetë histori është. I gjithi. E gjithi jeta është histori. Mu më vjen mirë që edhe pse Senane nuk i dënë intervistat, është shumë të pak ta i ka intervistat edhe nuk i dënë paraqitjen televizive, po falemderit shumë për miqësinë që i kemi. Kemi pas fatin edhe respektin që jemi që dy dekada po tuaj që meqë,
por mbi gjitha dhe me tonë që për jullën e fundit kemi qenë të lidhur kogja shumë, edhe kogja gjatë, bashkarisht, do me thonë familjarisht, këtu këtë jetë, do me thonë. Dhe kjo lidhje vazhdon. Po Ajta je number one në Kosovë, je numri një në Kosovë. Kështu e ndjen vetën? Dhe gjam. Moderatori numër një? Po e thom shumë sinqeresht, do me thonë. Unë që dy dekada janë pjesë e ekranit dhe pjesë televizionit. Në falë, unë nuk mujtë përgjigjem a jam nishe apo si jam nishe. Unë veç di me thonë që jam me fat dhe falenderus se cilit prej atyre shikuzve që i kam pas me vite, sepse mbi gjitha ata janë që sot e kësaj dite, jam unë, por je edhe ti këto. Mësë kishin qenë këta, ne së kishim egzistu, sepse sot për sot është mundësia shumë e mirë. Veç pilotin, klap, të andran, telekomandën edhe ndryshon. Njënë sinqer dhe në fund me publikun, edhe në momentet shumë të vështira. Ka patur momentet vështira në studio kur të jeshë në transmitim. Unë kom pas sfidat jetësore. Sfidat jetësore dhe më tonë ka momente ndështa shumë vështira që i te kalojme dhe në fakt që publiku dështë e pa dështë ndështa për momentin i ka kuptu, por ti di bohësh që aj nuk e ka kuptu. Për shkak që ne sa dështë mundohemi edhe diri sa jemi 24-24 për e manë shembolin live gjithë kohës je e ndojmë të mire në të keqen. E ka mësu publiku reagimin kur të ndjehesh në siklet, e ka mësu publiku me ty kur të ndjehesh i emocionum, e ka mësu besa edhe kur ti e pa gjumë i lodhën. Kjo është arsye pse nuk e tregove operacionin në zemër dhe shumë vonë e the publikisht që kishe bërë ndërhyrje në zemër. Nuk e tregova përshkak që unë vitin e kalum, gjithat sfit që e kesha, asë një mujtë dit nuk ishe kesha për intervenimit, edhe në fakt unë ja dola për me organizu edhe mu vesh këjtë bardh, edhe në fakt me festu dhe me tonë me pas organizimin më randa mujet. Rionë e dashur sa vështir ka qenë, që në fakt me qenë të gjdo artist kërë e performoj ke pjesën e vetë këndimit, edhe unë me dalë hajde hoppa 2 minuta, edhe me shku për mbrapa dhe mu ullë dhe me tonë i ullë se mësë me pas kondicion, se asë një mujnë nuk ishë, dhe me tonë, që i kisha ndërhyrjen. Edhe në fakt, dhe me tonë, shikuesi nuk e ka vrejt. Shikuesi nuk e vrejt në asët. Po në fakt, unë mundojshë a me respektu se cilin prej artistave, po edhe unë ma qoj zotin i forcë, që unë të më falemderit për gjithë shkafin, jam falenderu sa ti lartë. Edhe ma qoj zotin i forcë që duhet me bo. Se nuk jam prej atyve njerëzve që kam qef po e marë shambullin me marë për viktim. Nuk do të tregosh i dobës. Usmu edhe nuk e ka mujt me bo. Jo, e bona. Unë e bona, dhe në qatë gjendje që kesh, unë e bona. Veç Zotit besoj që një fuqit madhe shpirtrore, e gjendë të një njëri që nuk jeton sot, nuk është në këtë jetë, por ti ke një raport edhe një lidhje shumë interesante. E kam kjallu për babajnë. E kam të regu shumë shpesh, dhe me tonë, nuk është, nuk bëj asë gjë. Rio nuk bëj asë gjë njetë. Asë gjë njetë nuk bëj, që edhe pse, aj nuk eksiston, nuk jeton mo, por nuk bëj asë gjë njetë pashku deri të vari edhe mi të regu gjithë shkapin. Dhe me thonë edhe momenter kërë ka linë goca, momenter kërë ka qenë që ndresa shtatë zanë, në kom jam përshkuji, kom të regu babë, po më gëzën zoti, babë erdhë njetë, babë kjo, babë kjo, babë falimderit për këto, babë falimderit për ato, babë kjo, babë kjo, kështu që vjëm falenderus për që të shkafin për shkak se ka pas mund dhe sakrificë sa që ma tepër për filimet e mija, sidomos të karierës. Unë shveshere kam tonë edhe në për intervista në Kosovë, por këtu se kam përmenda asë njere. Në fakt, unë e di që ka dhe më tonë jeta e tina që më mundu dhe më tonë mi aplëtsu një ideali që shkon në moshën ndështa më të vështirë më shku në Prishtinë, me jetu në kryqytetë, edhe në fakt mësë me pasë dhe më tonë edhe askondin ofër vetës. Ikja nga kjo jetë e babajt besoj soli dhe një loj përgjësie më të madhe, ishe dhe më thënë një djali më i madhë për të kujdesur për motrën, për vlezrit. E ndjeve këtë loj përgjësie? Shumë. Ajo barë dhe më tonë akoma, dhe sëtë kësa e dite nuk mu ka hekë. Edhe pse ndërshëta unë jam bo vetë prendë, dhe më tonë prap nana nuk bënë kur gjo pa më pytë. Prap vlau nuk bënë kur gjo pa më pytë. Prap gjithë shkafi vendimet që bohet, por mbi gjitha unë jam shumë me fatë dhe jam falenderuz, dhe më tonë, sepse puna jeme, sakrifica jeme, mund jem, o shpërblu ndërshëta, edhe kam pas mundësin dhe kam mundësin akoma dhe sot e kësa e dite, mi ju dalë krahe dhe mi ju dalë në bimë se cilët. Këni një surpriz, për ti. Mi duhet të në grijem, të rinë dhe të marë.
Nuk i kam sjellun. Nuk i kam sjellun. Besoj ka një kartolin të vogël. Po. Mund t'ulesh edhe ta shohësh edhe kush t'i ka dërguar dhe t'na e tregosh dhe neve, mos saktë publikut, se unë e di. Mund t'a lexosh? Para se t'a lexoj, dhe më thonë, ajo motra është e vetmja, për shkak se është motra sot ku unë fakt i kom lutë Zotit se nëse Zot nesër mas nesër do kem familje, nëse Zotit do me kam mbeku me ndoni fëmi, të lutëm Zot vajzëve shqepma. Këta e kom kërku dhe me to. E kështu ndodhe. E kom kërku edhe kështu ndodhe. Pse po e thom ndoshta, pse këta edhe shumica e njerëzve me tonë, pse ka kërku vajzë? Për shkak se gjatë periudhës do me tonë të babit, edhe që kur e morën lajmin për kancerin, edhe në fakt kur e përfshitja e metastaza e madhe, edhe ishim na katër vllaznit që i qëndronim afër edhe se cili prej nesh u mundoj ke mënyrën më të mirë të mundshme për mi ndajtë ofër dhe për më shku mi a jep terapin që i kesh. Edhe u afrojshim më ofër dhe bab mere hapin edhe a bejke hek mu. Vish vike mota a bejke, bab, dush me pi hapin, po drita syve tam, tape merke dhe peke hapin. Që që për këtë arsye, unë fakt kom kërku dhe me thonë edhe ju kom lutë Zotit që në fakt nëse më gëzon Zotit erë do kurdo me pasë vajzë. Për shkak që shpesh herë me shoqni kur flasim, po jo djale, jo vajzë, jo djale vajzë. Edhe shpesh herë unë i thamë, ta shtim na po flasim bashkarisht jemi qëtu, më pëtëm po e marë shambullu një pse edhe pse jam i kujdeshëm. Thash, për ndështa mungesa e babit edhe jam i kujdeshëm doj nanës. Po, në fakt, ma përpara motra ndështa 10 herën dite e thirë nanën e vetë ku je, qa ki bo, a ki hongër, as ki bo, e unë një herën ndështa e thirë ndite mi thonë, mama je mirë. Kanë tjetër kujdes gocat. E kështo. Përdojen Labin nga Damini edhe nga Dajeni. 16 gusht dhe 23 dhjetor. Vlau jemi dashur, po të falenderoj publikisht, duke të kujtuar datat më të rëndësishme që ishe pranë meje. Të dua, Agnesa, Damini, Dajeni. Janë dy ditë lindjet e nipave, apo jo? Dy ditë lindjet e dyve, në fakt që sot e din edhe qëndresa, e din edhe krejt komplet. Damini është pika jam e dopt. Dhe më thonë, Damini gjallë e madhë është pika jam e dopt. Dhe më thonë, që në fakt, gjendja e motrës në atë kodë, dhe më thonë, nuk u konë e mishë të ndërcori, se shpia, thmija i parë, me operacionë gjithë ta. Edhe në fakt, që kam i shku drejtë spitalit edhe bashkëshorët i vetë, ka qenë aty ofër, po nuk e di që fa ndjenje ish e pa përshkrumë, dhe më thonë, që vetë jëmë takimi parë me rohen, po në Macedoni, edhe ku në fakt lindi, edhe motra medicinale që vjenë edhe vishë malëshon në dorë. Tlapë dhe më thonë, so ka lindë, dhe më thonë edhe malëshon në dorë. Edhe në fakt që e marë shumë i vogër edhe vësë zëtë, takimi i parë dhe më thonë, ka qenë me mu. Edhe sëtë e kësa i dite dhe më thonë, një energji nuk e di e kom të pa përshkru me kur takona me Damini. Me nipin e matë. Me Damini. Edhe Dajeni në du e kom pik kështu që e du me zamër, po Damini nuk e di. Damini është i veçantë. Damini është i veçantë, kështu që do ndoja shumë, po i këthejnë atë kamera shto. Do ndoja shumë. Dyri ju do në shumë, dyri ju do në shumë. Sa që sët është adhurus shumë i madhë i Dafinës, është adhurus shumë i madhë i Ledrit, i shumë këtëve edhe tonë kuën dhe me tonë, daj, a komu bune nesër, mas nesër si ti? Ti pak më përpara the, që gjdo gjoj e diskuton me vlezrit edhe me motrën dhe me Agnesën, me ndonë që bëjnë ndonjë gjë ata pat pëtër ty? Po këto surprizat i bojmë pa mu. Se njëri për i tyre, në fakt, ka bërë një gjë që nuk e dija do të pëlqej, po pat të pëtër. Ja ta shojmë pak bashkë. Okej. Përshëm detje vlasko. Qa u bërë e di mirë që shqenë.
tjetër, ndaqe, faktikisht, une jam të punu në shpi, edhe edhe që e kom shinë banesën, edhe jam të rënëgu shpinë tash, edhe atë kujtojtë, kur pata thonë që e kom shinë me mobilje me krejt, edhe pata thonë a shumë mirë. Po, une e kom një kujtim tonden që tjetër se une i du shumë kujtimet, edhe këtu fare dhuratat e krejtësane, se do mos piteje. E, të më kalëzu që a po morë në veti për me pësi që të... Po, nashta edhe na i porka uqa për që të e na i të pi me pus ma që mirë shko. Po, se për kujtë të buhet që kujtë. Po, të më kalëzu që shko me nejtë në talëmen, kur ta kry krejtë të lyre të jasit. Po të përshëndes, Zotit të rujt, e edhe du shumë të jetem pa fund, edhe po të ma rohen e shpirtit tërsh. Mua, ju dua shumë. Atë dheja, momente kur ka vendosë për me shku në Shvegji, mu mu ka këpuq këkra. Thënë mu komplet mu ka hek pi vetës, tlap. Nuk e di sa vështire kom pas dhe me thënë kur vendosi, po unë jam shumë i lumtu për shkak se sët edhe adheja po pret me gëzu Zoti, ka bashkëshorë të në shtatë zane. Pra do bësh gjatë gjatë. Edhe adheja do ta ketë vajzë. Super! Po pse u preke tek video, pse u preke kur po shije videon e ti? A i abazhuri ka ish i rëndësishëm është? Jemi, nuk e di, atë dheja ka qenë më pëtëm, më këput kjo dorë për shkak që momentet më të rëndësishme një që i kom pas, marja e vendimit dhe më tërë më largu për i televizionit për krejtë sandeve, unë atë dhejnë e kom pas afer vetës. Jona, atë disa e kom pas vështirë kur ka shku atë dheja me shku më ullë në karik ku jeti sëtë të emisionit. Për shkak se nëse ka dash dikush mi kry krejt sandet e mundshme, a i ka kry. Unë vishë e mullë. Krejt sandet e mundshme. Krejt për gjithë shkafin dhe më tonë sa i përket emisionit, sandeve të banesës, shpis, gjithave, dhe më tonë, para se marrë të qëndresa, njetë, dhe më tonë, të kunë njetën time, më fakt atë dheja i ka kry. Unë nuk kom ditë asë qka është me pagu rrym, asë qka është uj, asë a duhet mu marrë me gjanat tjera të emisionit. Më fakt, u prejka përshka që më ka qëndrua atër vetës të mire në të keqen e kemi ndoa bashkareshtë, edhe sëtë e kësa i ditë dhe më tonë jemi bashkë edhe konsultohem për gjithë shka. Për gjithë në gjë. E pave, ato... Abazhurin. Abazhurin, që... Ishte durata jote. Dhe më tonë, kur shkova mas sa e sove, mas i u martu, shkova drejt atjetë, edhe thash, po du me dalë bashkë se s'ko mujtë me të ble kur gjohë në Kosovë, edhe po du, në fakt, me dalë me ble një abazhur edhe me talion dhurat. Shkova, qatë ditë që jam shku unë atje, në karantino hi Kosova. Pandemija. Atje më ka në zonë. Shiko, se t'je di që minuta televizive i keni, je vetë njëri televizionit. Ne donim shumë të t'njinim për mes të afërmve të tu, surprizave që ata bashkë me ne organizuan. E dim që... Ka hala? Ka edhe një të fundit. Merë frim thell. Edhe një të fundit. Ajo në fakt, unë do doja shumë që t'ishte që e kam fjallin për qëndresën, bashkëshorën dhe në tënda, t'ishte që në bashkë me ty sonë të këtu. Por nuk i ka shumë që e fe kranin. Ka mësë mësuj që ka folë në vidja? Jo, po në ka dërguar një letër për ty. Okej, se e di që në vidjo që ka heki... Në ka dërguar një letër për ty dhe unë do t'a ledzoj, dhe më pas do të pyë se ka një gjithë të që ditë shme këtu që duat në e të shpjegosh. Labi, shoku im më i mirë. Pse po të them që je shoku im më i mirë? Sepse bashkë qajmë e bashkë qeshim. Bashkë jetojmë gjdo minut të jetës tonë. Sot pas 9 vitesh, vazhdojmë të qeshim me shumë momente që kemi kaluar gjatë jetës. Më duket si kur ishte dje takimi ju një parë, ajo fobia ime ndaj maceve që ndryshoj gjithçka edhe jetët tona. Labi, bashkë me ty përjetova ndjenjën më të fortë që mund t'i ndodhë dikujt, përjetova ndjenjën më të mirë kur sodha në jetë frytin e dashurisë tonë, Roan. Të kujtohet që në minutën kur Roa erdhi në jetë, nuk ishin të mbaruar thirrjet për të turuar. Por,
ti nuk ju përgjigje asnjë thirrje pa u siguruar që ne ishim mirë dhe kishte përfunduar çdo gjë me sukses. Roa po rritet, po na bën krenar dhe tani kur duart e saj të vogla po arrin të marrin mirënjohjen e parë. E derisa ajo të rritet me shëndet dhe lumtur pranë nesh, dashuria dhe respekti vetëm rritet edhe më shumë. Labi u plakshim bashkë. Dhe të tjilë. Falenderit. Jam falenderu së dhe jam i bekum mas parti prej Zotit që ma ka qu ofër vetës një njeri që shërë qëndresë. Sot është shumë e vështirë për me pas dikon afër vetës dhe me qu jetë, me dikon këtë kohë ku po jetojmë. Për thëmë që ka një respekt jashtë zakonisht shumë të madhe dhe dinë rëndësinë e familjes. Tani këtë macën do na shpjegosh se si ju bëri macja bashkë juve apo jo? Okej. Qëndresa ka fobi macën, edhe po e marsh, po të regoj shumë shkurt. Ishim në pranon të viteve në Ulqin, edhe unë Ulqinin që me mujë kom qëndru edhe kom punu, gjatë sezonës verës, përshkak që më ramjet shumë ta e gjitha edhe punojshim. Edhe fakt që kjo ishë me motër, me shoqe, me gjitha ishë më pushim. Gjatë gjithë kohës e kisha getën e Robertit, miku tem, dhe me thonë, edhe bashortën, edhe të tonë gore, ma bëjke, o ka të këqyrë që ajo, o ka të këqyrë, këqyrë, a i të shku të kjo t'ja bo, po të këqyrë labi, të këtë, që, okej, edhe ko paskoj, janë isë me ndajtë bashkë, në ishim të hoteli, i vendosëm bashkë, edhe unë i thisha në mramje, vishin mramje këto të në kohën, ku unë isha në mramje që kisha me kënktuare me artista, vishin mramje. Kur një natë pinatëve, dhe me thonë në lobby të hotelit, edhe vjen një macë, edhe unë që i du macët, edhe afrona po luj me macë, e macë apo këcen, po më gjuhet që në vend për shokët, qëndresën, tukajt, utranu, krejt, këtë komplet. Se kështë shumë frikë. Ka botët, ua, maca, maca, të merë maca. A, zë smësha me kuptu që të kutët dikur me macës. Po, fobi, dhe me tonë, hajde, okej, në fund fundit, atë përcili, unë të me përcila vjetë. Dhe kështu e përcone në shtëpi, dhe morën pasaj të kërgjuam. Shkurt, shumë shkurt e di që është përshikuesit. Fejohëm, në fejesë dhe bojmë aranjimin në Turqi. Me shku 3 dit, 4 dit për me ndajt mujnë e mjaltit kishëm. Në organizojnë ata një tavolin buzdetit, tavolina fenomenale, perfekte, gjithë shkafi, përëndimi djelit, bukur. Zdi që rejon që shkina ua, që kona e dark, kamera të të hapet pak. E dark, ku konë që ndrej sa që shtu. O kuku, o kuku, zhru u masat, zhru u masat. Labinot Gashim! Me që përmënd e dasmën, mosak fejesën, të mbyllim po prapë besoj me... Qëfar ishte jo fakti që i more të gjithë tëftuarit, gjithë dasmorit, nuk e ti sa ishen qindra dasmor dhe i dërgove me tren në pej? Martesa ka ndohë dhe me tonë për ditlinjen time, dhe me tonë me datën 15, me datën 16, me 2 dasma i kam pas. Dasma e parë, shkove e mora qëndresën të këshvija, përshkak se unë jetojnë Prishtinë me qëndresën, po familia jetojnë pej. I mredha meqtë dhe dashamirtë, nuk dashta me shku me marë mënyrë tradicionale, shkove e mora veç vetë, krejt me që pritëshin të treni, i futa gjithë në tren, ju paguva biletat krejt me dhe shkova e qova nusën pej me tren. Që që një tren ka qenë... Sa veta ishin? Kanë qenë diku 90 nëse nuk gabaj. 90 në është DJ Dax, DJ PM kanë qenë në fakt me muzikë. Të duke tiri për dasmën gati në tren. Që po shqit, dhe me tonë, dasma ka qenë në tren, dhe me tonë prej këtuit, shëshni, krejtë rejti, njerës kanë qenë prej këtuit, kemi shku, dhe me tonë, në pej, në familje, ku e kom pas një dasmë vish familjare. Ma të vogër, dhe me tonë, i në konë 350 veta, këtu të regoj që në fakt Big Mama o konë kondukterja. I kam lidh biletat e se cilit, dhe me tonë. Faturinoja. Faturinoja, po, Big Mama o konë. Falimderit shumë për emocionet, për humorin, për pozitivitetin. Na ke dhuruar shumë emocione. Unë të falenderoj ty personalisht, falenderoj gjithë shikuesit e Top Channel-it për shkak se ka një shikueshmëri shumë të madhe. Edhe në Kosovë, falenderoj shumë edhe unë të gjithë shqiptarëve ku do që janë që na shikojnë sonde, urime. Fesat e fund vitit, përshka që... Do të mbyllim bashkë emisionin, kështu që zërës e po e mbyllë ti emisionin, është emisioni jotë, kështu që mbyllë dhe ti.
edhe një natë e veçantë, edhe e bukur bashkë me Top Channel-in shkoj. Kështu që un po ta kënaqësi dhe fatin që isha pranë Erjonës, po mbi gjitha pres tash që herën tjetër kjo me qenë Kosovën në studion time. As diskutohet. Mirë pasim prej meja. Faleminderit, respekt. Faleminderit që na ndoqët. Faleminderit që jemi të shtunë në aksion. Faleminderit. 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 Faleminderit.